Ekspertët për hetime kriminalistike dhe teknikë do të jetojnë shkacet e zjarit që shpertheo në apsirat e bodrumit të gjykatës të melore në Kumanov, ku është vendosur një piesa arkives, tha Ministri i Brenqëm Oliver Spasovski gjatë vizitës e sotme në cendrën për trajnime në Idrizov. Nije vë momentot në mëgjeme dhe kajgjeme shto të të qënorë. Për momentin nuk mund të temi me saktësi se qëka është nga zjari, për shkak se si pas informacioneve më të reja, ndë vazhdojnë operacioni i shuarjes. Kanë shkuar edhe kryeshepa dhe udeqes të departamentit për jetime kriminalistike dhe teknike për të bërë ekspertiz dhe për të zbardur shkacit e zjarit. Zjarën e gjukatën e Kumanovës, si shka njoftuar nga qendra rajonale për menajim me kriza, ka shpertyr një ore gjysën pas mesnate, kurse në operacionin e shuarjes kanë marë pjesë 7 zjarfikës me 2 automjetët. Si pas njoftimeve të para, mësohet se shkaku i zjarit mund të jetë instalimi i vjetër elektrik, por pritë që jetimet të vërtetojnë se qfarë në të vërtet kanë dodhur gjashpërthimit të zjarit.